Mësoj në i Që që na të foli, ka seriozisht shumë. Kështu, pasha zotin, s'ka të bëj sa. Shumë ka marrë malli për femën. Shumë. Ma në fund e pranove. Shumë, të cilin. Jo, ne po bë. Për femën. Për personin që, për një person që është jashtë, s'ban, është edhe gabim me qujt ashtu, nuk. Okej, po. Është diçka që s'caktohet. Atë ka marrë malli shumë. Për mamin shumë, o zot. Dhe dhe mu për mamin. Ma, je, Për qikat, për mamin. Për mamin, për 4 ditë, 4-5 ditë të fundit. Edhe Se di që mërzitet, a kupton? Mu ka marrë malli shumë, se gjithmonë për festa jam shpe. Jemi bashkë. Edhe jam njerë me shpi, sa na i dalë mramje kështu. Po unë vetëm se Me shoqe. mërzitet, e di që mami mërzitet shumë, kur ka tash që ka kalu një muaj, unë e di që ajo shumë mërzitet për mua, kupton? Se nuk kam mësu kur s'm ka i larg, ose të paktën gjithmonë në telefon mesazh, janë shumë e lidhun, e kështu që mua dhe më hin mërzia sepse e di që mërzitet ajo. Se unë mendoj që kam qëndrim, Se unë gjithë mendoj. ka pas aty, edhe neve që na jena mësu krejt. Bashkë edhe i krishtlindjet edhe senet muslimane që ka janë krejt. Gjithmonë, fjollë. Bashkë krejt i ndojna, i kena të përbashkëta. Qa janë? Bëjmë me hangër. E normal që të mungoje, se njerëz jena. Unë të dini jashtë. Je, Tash a duhet me dala mundemi? o, more loni, more loni. Prit se jena të i bo makarona. La confusione sarà perché ti amo, un'emozione e bici piano Haydi, Jojan, piano, Jojan. se mi forte. Joj Ends, joj ti, po pse s'pi bën ti? Unë jam shef jo tu. Ti, Dëgjoj. jo arshi komandant Proçka. Jo, bre. A ke mundsi me la? S'po du mi la, qa po zënë? E po largo për kësh. Se mu largu, po du mi bo makaronat me Pa jo ti Klodi. s'mundesh me bo makaron. A e bë Se mos- makaron. Pa unë e Jo, kom ti, dalë atë atina. vyj që të zemër, Jo, atë vyj diçka, atë vyj ndaj saj. Jo, po e bëna unë tash. Jo, nuk ke nevojë, sepse kapi flok një herë, tani i ka zhynë. Ej, Pa kapi flok një herë dhe in kuzhi tani. qysh duhen e ndash i lëshoj, Pa jo ndash i vetë se flok kapi. po të na po po Po, po të heq bin vetë oti. qysh du, s'm bin mu flokët, heq. Unë kur të më bin, shkoj i qas atje. Ku? Në te banjoja. Po, a? Po, te Jo, banjoja. këtu, a kuzhinë S'janë nuk të bën. vra. Heq s'janë të vra. Te se një Po ma dhe mu ma mërmenja. Ej, ju a hani, po? Je, keni një pishqir për mu, të madh? Nuk ka asnjë? Një kur të bëha ta mush me marrë? Ti e ze. Tatuazhin si temin. S'do me thonë që je kapiten. Pa unë jam bila. Edhe shefi e ljonë e Pa fshin s'jam e bila bën. une? Nuk ka lidhje, o vlla. Po jo se po na thot neve. Kap e fshi e kap e po munohet me Pa ti çka ke bo? Edhe nuk ke të drejtë. S'ka me anis- lidhje, more, çka Pa ku nuk bo, ke- çka, këto Ti janë dje punë ke harxhu shtëpisë. pa lidhje mishin, ke bo kur unë e kom bo Që ka bukën. harxhu mishin. Pa lidhje ke harxhu. Jo, unë e kum bo Ti me tamam. një restoran bëhet, mëngjes, Ka. mas dite mbrëmje. Jo, Ti dush kanë me vet, hongër ata që ti kanë dush me dashur, ju ka pëlqy. Fal, Klodi, a Buka do të marr jame me kanë vet? A hongër. jena diçka Çka, të bona? çka do me thonë? Dikush S'ki ka pas shpesa, nevojë se unë e kum dikush- gjujt, unë e kum gjujt gjysën e bukës që u bo. Ti ja, S'ki e pas s'kam nevojë. thaj unë ty Pa, që e gjute, se ti dush me ditë me maru bukën, kur të henë kuzhinë. Po unë ja kum nisi pare me dreq. Pse kin dreq? Me Se ti ajo me më ka zu mua, a me Ai ki bu po, unë pa këto e këto, e. Ajo me më ka zu ti mu qa me më me hongër a qa. Ai ke këti. Ti a jenë men, bre. O ti. Ti a po të me na dhonë krejt me me hongër a qa. Po ti. Me hongër na, vish kompira. Allah ila, qa ke boe? A e normal A po s'du me ta kërku ushqimin tënë, heq bre, heq s'du me ta kërku. Dëgjo mu. Heq se s'u vynë mu ushqimi jëtë. Kosta Po ti dush s'ke buke ama aj ti var s'u ha. bën, O po ti buke s'u aj bën. var pjas kop, qa po dënë? Qe? Bën buk. Buke aj var ha mëre, Po ti s'u jo me bën se ngitë du edhe me vet. s'manin Ti heq. ki harxhun S'u dy vynë mu kila ushqimi mish jëtë, o pa zëti. lidhje. S'u vynë më ushqimi jëtë, Që he. po afrohesh? A e bën Qa po a se afrohesh? bën t'i japin komentet ata, që shi i bën të Që mira. po afrohesh? Ej, lem rahat, thash. Pa i kani. Lem rahat. Ik shtëpi. Ik shpi? Po. Jo, ik te shpi. Ja, unë si. Te ki me ikën. Unë si vallai. Ja unë ki si me se kam- ikën. Ja ki me ikën. Ja si. Se ja ki me ikën. Ja si. Ja ki me ikën. Ja si ki provokive Ja dhe thua si ki unë. Qysh? Ja, si iki. A ne këshyrom, sa po ta mon? O, pasha zotin, si ty të maja, di që shtë maj ty e. A di, po s'po përqen. Fatimir. Te mon mua. S'po përqen se të ka majtë shumë veta. Ti s'ki ka qik me majtë mu. Po s'kam ka qik se unë... Me që mon është po sa e po. bon rën. Po, sa e bon rën. Rën sa e bon, sa rën, po. Hajde këshyrom. Hajde. Me që o ka lajt, këshu të naj. Po, munosh me që, po ata mon të naj. Ata mon të naj, këshyre. Po, ta mon. A qa është kjo që po bon? Po ata mon, qysh e kena zanat me bo, e na. Qysh keni zanat, ju, Hajde. Qysh? Me çka do zemra jote se jetu po miri? Boloneze. Vlla, vetëm njoni duhet më marrë me kuzhinë. Jo të vetëm me harxhu mish pa lidhje. Kjo ka harxhu mish pa lidhje dje. Ej, çfarë mishi unë pa lidhje, veç një e ku marrën, ej. E ka hangër s'ka met, nuk kum gju. Unë nuk gjuj buk. Unë nuk gjuj buk si më si ne. Për më këshir me dal mirë. Më këshir për jo marrë me hangër. Dhe këto filma ti mu. Kur e ki pa që është të bo. Ti e gjun. Se e gjun bukën, unë se gjuj. Bukën cilën e kum bone, e kanë hangër krejt s'ka met as një tro. As një tro nuk ka met. Nuk ka met as një tro. Ti gjun buk, te. Une, ti je qaj që gjun buk. Te. Ti gjun buk. Ti ki pa që u ko gaba. Maroj mirë dhe maroj me zemër. Kur te maroj mirë dhe me zemër. Pa ti s'mundesh me më kuzhinë sa bëj une. Ajde. Te e me më kallzu je ardhë këtu me na komandue. Boloneze e bojna, po e bojna. Po për të tonë duen të katërt mi përdor.